Malsur? Nga tjeta. A je ardhë me dele? Po. Qysh kanë? Edhe me dhi. A je mirë? Jo. O, mashallah që aj ka do kongë të mira, dy qysh ta Kishe po thu të faqe. Ha? Ja, i mirë është, i mirë është. E, A, na, hane? Qysh e pat mbiemrin be? Me për mbiemër? Pran Koçaj. Shumë me s'fol banal! Jo. Deri të që aty kur dhe vetë, Malsor Pran, më s'fol ma njenaj. Kashte. Kryetar. Urime prej sontit. Faleminderit. E me gëzime i shova. Faleminderit. Pas ta me fitu. Derisa po ma uron, Jo, qashtu është. Jo, unë. A ulimi? Ulju. O, kretor, as u qumë për ty, as për këto pare që ju dojnë. Po jenë pije pak. Po hajt se jenë mush. Oj, se li vet. Oj. Po jenë mush sherre dhe këta, jenë mush sherre dhe këta. Ja, nuk thash rastisht. Nuk ja bona pa hajr se për të kallzoj drejt, unë jem një grua e drejtë, një grua që bash gjithkujt, nuk ja bëj për hajr. Si kanopin thes. Ç'është është? Kujna jem se Kjo është e drejtë, si litarin thes. Pasha zoti, po, jo po. Po ta thëm veç, e pas ke pi krejtë, mashallah. Tash fushata, për shkon gjithçka. Jo, po nuk i arsye mos me vetu, ne një. Në Franca, po? Po. Franca njifet për kulturë dhe edukat, apo? S'ke nevojë ma borraf që çashtu. Mirë është, mirë është. Franca njifet për shëndetësi, mjekësi. Një prej që i ka doktor të më të mirë, disa doktor dhe më thonë shtesë, që janë rezervë, kanë shku në Turqi, dhe më thonë njifet për një mjekësi shumë të fortë, po. Për nga arsimi Franca. Non, ku piti Është- gjithë non. Po nona lexon, po ti flan nona lexon. Uf, çe Për nga arsimi, Franca është një ndër dhe më thonë, i ka profesor në botë që njifen si shkencëtar, si ti më aty rren, mos më le me rrajt, a çashtu? Çashtu. Franca nuk ka shans të rike njerit Francës me të rrok me krah pa thonë më fal. Atë na çifti i lazit të rroket kthehet çam rroke. Çashtu është? Ata thojnë pardon. çashtu? Pardon thojnë. Atëhere, ku po du me dal? Po du me dal që një njeri që rrin në Francë, që e ka edukatën atje, që e ka shkollën atje, duhet me votu se jap edhe qytetit tuaj një jehun. Vetën e Ramën, unë dashi edhe verës me pas diellin më të mirë, hona me kone vizatu me tamam si kështu, a? Qa po ngërthesh bre non, ka dalë më së gut. Çka thoje venit? A? Venit. Jehun bre, jehun. Tjetër sen? Jehun Valbon, Fikret, Selvet. Kulturë. A çashtu? Ashtu është. Programin e kish palos? Po. Cila një prej pikave që komuna juaj ish një mas mirti nëse thu qatë? E, bash që e piki ka u. Sakatova dorën me zot. Po. Bash që e piki shumë kisha ka ardhë. Ka shumë pika. Se do më thonë, ata që janë tash i kanë lënë pak punë keq. A keni ujëra zeza në qytetin e juaj? Ka. A? Po ka. Ka, që di ju do t'i hiqni. Do t'i çoj ma poshtë, dikun se me... Mi hekur qysh bën, a? Vi që në rënë gjyrën. Ja, veç aty leni. Do t'i çojmë ma poshtë, në fund komunës do Vi që në rënë gjyrën, po. Një mirë është që kryetarin e keni që dënë edhe me knue, ja u kryen punën, në fund që mledh thonve ju kënan. Si ka shku fushata? Fushata mirë, po A shkon. men, që a mendon do të fitoni sigurt, po a mendoni që e keni diçka në prag që të pengon? Naj prag, a keni që do t'ju pengon kështu? Për Që pak ngërthe me fitue veti, kjo për pak, fjalë. A po din? Që le bregojen ju atë pedin. Unë e kryetarit e veti ju. Mos Që u ti? nxej, non, mos u nxej. Po me një fjalë thojnë, çka ka shtëpia kallzo fëmia. Kë, po. Çashtu është? Për me ditë çfarë kryetari kjena të ardhmen, e vesëm edhe djalin e kryetarit. Se nëse një kryetar i mirë nuk sillet mirë me gruan e vet, me djalin e vet, me familjarët e vet, dhe më thonë ai s'të edhe me shti kryetar se sillet keq edhe me mue. Kur ai sillet me gruan e vet, edhe me për hajr se ti je në gëzim se gruaja ka ardhur prej Francës më duket. Po. Po çashtu. Har pas. Çashtu se kjo ardh më herë, a çashtu? Po. Po. O, se li vet, a. Po që shkon? O, konga këtë në herë që shkon. Oj, none, Tash i hëngër dreqi që tash lit. Leç kamoni, leç kamoni. non, veç pak, qyri, veç pak që tu. O, zot. Ha? Po ma të mallin, po më kujtohet para 20 vjetë kur e ka qështu shnosh. Po që shtë shnosh, po tërpjan fëmija e bononën që derë. Qëre kjo? Eh. Ashtu është? Ashtu është? A, që ashtu? Se këtë në herë Vallai non, jam i bindur që vish na fëmija ju. A? Po dhe tjerë, po the. Ani na im një moj aty, një moj aty tjerë. Kush pa tjerë na im? Kush? Po koj shite. Vetë po fol, po thu. Rame sa... Je vëllai Rama. Je Rama, kom pa hallik për na dy javë ditë, se ky ma kthej ke kur i pa ta dhomë. O ja, o zaika. A, jam i sigurt, jam i sigurt, Do të bësh diçka kështu naj No, ne. për rinin e fanave, për botën e Po, fanave. kje nona zimonal, ku Ha për mu. për e çaki. Malsorit jam i sigurt që një tre muj i ke dhanë se kjo është kështu taman malsore. Ja, kjo malsor s'ki nevojë me dha valla sa atje në bjeshk i fryhen faqet i po. Po ky ka thithë edhe në dele ky. Dhe si më tëllua kështu. Ka zëna ime se ky nuk dheveti nashta, këtë në herë, qysh jem bo spotet edhe tash. Këtë në herë, veç me 5 euro ke kry spotin, a sot do të me dhonë 5.000 euro, a kryn, a se kryn, a qashtu? Se që Selveti këtë në herë ka marrë 5 euro, ka shku në Prizren, e ka gjetë një gjerenike. Që aty e ka shti kry, Qërshi, pa dhe gjysë tona ore të ka kry kongën që aty. Tash, Pa, a? e tash qysh mi bojnë? E tash faqja zez, tash hypën skuter, e ti gron 100, e rroket me një kerr, e kallet kerri, E për moja. e një qikën banesë aty, e faqja zez, po po. Se ti je i ri djali jam, po vallaj po të kallzej, muzika sot te rrethi është. Tani na s'po mundi me shku. Do si e. Ani të himrena. Ha? Të himrena. Mrena veç konga vjetër, a pa, por që nej. A, Bravo. Bravo, kryeministër, bravo. Mirë mrama, therond, jau hongsha, loqken, zemren, shpirtin, jau hongsha, kokrat e rrushit, urime therond! I nderuari dhe shumë i respektuari zotëri Vata, unë e çmoj lart punën e juaj, angazhimin e juaj, përkushtimin e juaj dhe Samsungun e juaj. Unë sonte ju premtoj, ju garantoj dhe ju siguroj se do ta keni mbështetjen e plotë dhe të fuqishme të Qeverisë së Republikës së Kosovës, timen personale dhe të Britney Spearsit. Nuk ma keni thonë herave tjera, për Kjo raport është ashtu. zotim qëllim i Qeverisë së Republikës së Britney Kosovës. Spearsin. Plota. Se ma herët po. Në Theron do, Tjerat po. në Theron do të investoj 3 milion. Qa to doshta me Edhe Jo, do më tima, 70 edhe keni do thonë 70 promovim. milion, 80 milion, 100 milion. tamam. Sepse unë jam duar shlirë për Theronden Europiane. E kryeministër, Orna. a, kaj pyetje kështu, Po. çka do të bani me urat e zeza në Theron? Djalosh, qysh je? A je mirë? A ke vendos? Edhe? Dihet, Qa dihet? Partia Demokratike e A i ke Kosovës. vjetë atë në shtëpi? Po, po. Ale, bravo, urime, suksese, Fitore, bravo, urime. Ke vendos? Edhe? Do me dal? Edhe? 99. Shka 99? Partia Kush ai? Demokratike e Kosovës. Kush a ma i madhi? Ron Vata. Bravo. Tjetri! Bravo. Do me dal? Mirë dita, kryetar. Mirë mbrëma. Edhe? Lota, të lotna, mirë mbrëma. A do me dal në zgjedhje? Sa? Edhe për? Për popullin. Edhe? Për popullin. Kush o populli? Për Kosovën. Kush o baba? Shqiptaria. Lotna, urime, se gjithë se. Ku ti vata? A do me dal? Po, më, Bravo. Për kun? për numrin 99. Bravo, urime, Për veti, suksese. për veti. Unë sonte nuk premtoj, por garantoj, sepse Ram Vatën kam e rrit për 30% do të bëj Ramadan Vata.